Suria, El Hajj, Medinase, 78 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O njerëz, friksojuni Zotit tuaj, sepse dridhja e orës e kiametit është vërtet një ngjarje e madhe. Ditën që do të shihni atë, çdo grua me fëmijë në gji do të harrojë fëmijën e saj, dhe çdo grua shtatzan do të hedhë barrën e vet. Njerëzit do të shihni si të dehur, ndonse ata nuk do të jenë të dehur, por dënimi i Allahut është i ashpër. Ka disa njerëz që diskutojnë për Allahun pa kur far dijenie, dhe ndjekin rrugën e çdo djalli të ndërkryer, e është caktuar për të djallin se kush e bën mik, ai djalli do ta shmang mikun e do ta thjell atë në dënimin e zjarrit. O njerëz, nëse ju dyshoni në ringjalljen, mendoni si ne ju kemi krijuar prej dheut, pastaj prej pikës së farës, pastaj prej droçkave të gjakut, pastaj prej një cope mishi me traj të plot ose jo të plot, për t'ju a bërë të qartë, dhe ne e mbajmë në mitër atë që duam deri në kohën e caktuar. Pastaj ju nxjerrim si fëmijë, e pas kësaj do të arrini moshën e pjekurisë. Disa nga ju vdesin, e disa ngelin deri në pleqëri të thellë që të mos din asgjë nga ajo që kanë ditur më parë. Dhe ti e sheh tokën të tharë, por kur ne lëshojmë ujë mbi të, ajo trazohet dhe gufon, dhe prej saj mbijnë gjithë farë lloj bimësh të mrekullueshme në çift. Kjo ndodh që ta dini se Allahu është e vërteta, se ai i ringjall të vdekurit, se ai është i fuqishëm për çdo gjë, se ora e kiametit do të vijë, gjë për të cilën s'ka dyshim, dhe se Allahu do t'i ringjall ata që janë në varre. Disa njerëz diskutojnë për Allahun pa kur far diturie, pa udhërfyes dhe pa libër ndriçues. Ata e kthejnë më njanë kokën nga mendje madhësia, që të largojnë të tjerët nga rruga e Allahut. Këta njerëz do të poshtërohen në këtë botë, kurse në ditën e kiametit ne do t'i bëjmë që të shijojnë dënimin e zjarrit të ndezur fort, duke ju thënë: ky dënim është për shkak të veprave tuaja, se Allahu nuk është i padrejt ndaj robërve të tij. Disa njerëz të tjerë e adhurojnë Allahun me kusht. Nëse u ecën bar, janë të kënaqur, por nëse i godet fatkeqësia, ata kthehen në mohim e kështu humbasin këtë botë dhe tjetrën. Pikërisht, kjo është humbja e qartë. Në vend të Allahut, ata u luten edhe atyre që nuk mund të sjellin as ndonjë dëm e as ndonjë dobi. Kjo është vërtet humbja e largët. Ata i luten asaj, dënimi i së cilës është më i afërt se dobia, një zotëri i keq dhe një shok i keq. Vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Allahu do t'i fusë në kopshte në për të cilat rjedhin lumej. Pa dyshim, Allahu bën çfarë të dëshiroj. Kush mendon se Allahu nuk do t'a ndimoj Muhamedin në këtë botë dhe në botën tjetër, le të lidh një litar në tavan e të varet. Pastaj le të shohë nëse do t'ja largoj ky veprim hidhërimin. Dhe kështu, ne e kemi zbritur Kur'anin në vargje të qarta, dhe sigurisht Allahu udhëzon në rrugë të drejtë këtë dojë. Vërtet, si ata që kanë besuar, ashtu dhe hebrejt, sabiinët, të krishterët, me gjusit,
e idhujtarët, Allahu do t'i gjykoj drejt të gjithë ditën e kiametit. Nuk ka dyshim se Allahu është dëshmitar për çdo gjë. A nuk e sheh ti se në të vërtet Allahu t'i përule në sejdë ata që gjenden në qiej dhe në tokë, edhe dielli, edhe hëna, edhe yjet, edhe malet, edhe drurët, edhe kafshët, dhe shumë nga njerëzit, muslimanët. Por ka shumë njerëz, mohues, që meritojnë dënimin. E atë që e poshtëron Allahu, askush nuk mund ta bëjë të nderuar. Allahu me të vërtet bën çfarë të dëshiroj. Besimtarët dhe jo besimtarët grinden për Zotin e tyre. Por për ata që nuk besojnë, janë përgatitur rroba prej zjarri, e mbi kokat e tyre do të hidhet ujë i valuar, me të cilin do të shkrihen çka në barqe dhe lëkura. Për ata ka kamxhik prej hekuri. Sa herë që do të përpiqen të dalin nga ankthi i zjarrit, do të rikthehen në të e do të thuhet: shijoni dënimin me djegje të tmerrshme. S'ka dyshim se ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Allahu i fut në kopshte në për të cilat rjedhin lumej. Ata do të stolisen me byzylyk të artë dhe ingji, e robat e tyre do të jenë prej mëndafshi. Ata qenë udhëzuar drejt fjalës mirë dhe në rrugën e ati që është i denjë për t'u lavdëruar. Vërtet, ata që nuk besojnë dhe pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut dhe nga xhamia e shenjtë, të cilën ne e kemi bërë të njëjtë për të gjithë njerëzit, si për vendasin, ashtu edhe për atë që vjen nga tjetër vend, dhe ata që synojnë ta përdhosin xhamin me të keqe, ne do t'i bëjmë të shijojnë dënim të dhëmshëm. Kujtoje kur ne vendosëm për Ibrahimin vendin e faltores, duke e urdhëruar: mos më shoqëro asgjë në adhurim, dhe pastroje shtëpinë time nga idhujtaria për ata që vinë rrotull saj në shenjë adhurimi, dhe për ata që rrinë në këmbë, përkulen dhe bie në sejdë duke u falur. Thirri njerëzit për haxhillëk. Ata do të vinë në këmbë dhe me deve prej të gjitha viseve të largëta, që të dëshmojnë dobitë e tyre dhe të përmendin emrin e Allahut në ditët e caktuara mbi kafshët për kurban, të cilat u a ka dhuruar ai. Hani nga ato mishin dhe ushqeni nevojtarin e varfër. Pastaj, haxhinjt le të pastrojnë trupin e tyre, le t'i kryejnë zotimet e tyre dhe le t'i vinë rrotull shtëpisë së lashtë. Këto janë urdhërimet. Për atë që nderon ritet e shenjta të Allahut, do t'i jetë më mirë te Zoti i tij. Ju janë lejuar bagtit, përveç atyre që ju janë thënë se janë të ndaluara. Andaj, largohuni prej ndotësisë së idhujve dhe largohuni prej fjalëve të rreme. Përuluni plotësisht para Allahut me sinqeritet, duke mos i shoqëruar asgjë atij në adhurim. Kush i shoqëron Allahut diçka në adhurim, i ngjan atij që bie nga qielli e që e rrëmben zogu, ose i ngjan atij që stuhia e erës e ka hedhur në një vend të largët e të humbur. Po, kështu është. Ndërsa kush madhëron shenjat e fesë Allahut, tregon përkushtimin e zemrës së tij. Ju do të përfitoni nga ato kafsh deri në një kohë të caktuar. Pastaj ato do të flijohen te faltorja e lashtë. Për çdo popull ne kemi caktuar një ritual që ata të përmendin emrin e Allahut gjatë flijimit të kafshëve që ai u a ka dhuruar për ushqim. Zoti juaj është një Zot i vetëm, prandaj vetëm atij përuljuni, dhe jepu lajme të mira atyre që janë të përulur.
atyre, zemrat e të cilve friksohen kur përmendet Allahu, që janë të durueshëm për gjithçka që i godet, që falin namazet dhe që ndajnë nga ajo që ne ua kemi dhënë. Devet dhe gjedhët i kemi bërë për ju si një nga ritet e Allahut për flijim, dhe ju keni dobi nga ato. Prandaj, përmendeni emrin e Allahut mbi ato, ndërsa i radhisni në këmbë për t'i therur. Kur ato të bijen në tokë, hani prej mishit të tyre dhe ushqeni edhe atë që lyp, edhe atë që nuk lyp. Kështu pra, ne i kemi vënë ato në shërbimin tuaj që ju të jeni mirënjohës. Tek Allahu nuk arrin as mishi, as gjaku i tyre, por arrin përkushtimi juaj. Kështu, ai i ka vënë ato në shërbimin tuaj që ju ta madhëroni Allahun, sepse ju ka udhëzuar. Dhe jepu lajmin e mirë punë drejtëve. Allahu, në të vërtet, i mbron besimtarët. Ai nuk i do tradhëtarët mohues. Atyre që janë sulmuar, u lejohet që të mbrohen, sepse u është bërë pa drejtësi, dhe në të vërtet, Allahu është i fuqishëm që t'i ndihmojë ata që janë dëbuar nga vatrat e tyre pa drejtësisht, vetëm sepse thanë, Zoti ynë është Allahu. Sikur Allahu të mos u kishte dhënë njerëzve mundësinë për t'u mbrojtur nga njeri tjetri, do të shkatërroheshin manastiret, kishat, sinagogat dhe xhamit, në të cilat përmendet shumë emri i Allahut. Vërtet, Allahu e ndihmon çdo që e ndihmon atë. Allahu është vërtet i fortë dhe i plotfuqishëm. Allahu i ndihmon edhe ata të cilve, nëse u japin pushtet në tokë, kryen faljet, i japin zekatin, urdhërojnë kryerjen e veprave të mira dhe pengojnë atë që është mbrapsht. Tek Allahu është fundi i të gjitha çështjeve. Nëse ata të quajnë ty gënjeshtar, dije se para tyre i kanë quajtur gënjeshtar profetët e vet, edhe populli i Nuhut, fiset Ad e Themud, populli i Ibrahimit, populli i Lutit dhe banorët e Medjenit. Edhe Musain e përgënjeshtruan, andaj unë u dhasha fat mohuesve, pastaj i dënova ata. E si ka qenë dënimi im? Sa e sa qytete i shkatëruam, nga që banorët e tyre ishin të këqi, dhe tani ato janë kthyer përmbys. Sa e sa puse mbetën të braktisura, sa e sa pallatet e larta të shkretuara. Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata në përbot, që zemrat e tyre të mendojnë dhe veshët të dëgjojnë? Në të vërtet, atyre nuk u janë verbuar sytë në këto gjëra, por u janë verbuar zemrat e veta në krahëror. Ata të kërkojnë që t'u shpejtohet dënimi, por Allahu kurse si nuk e thyen premtimin e vet. Një ditë te Zoti yt është sa 1000 vjet sipas llogarisë suaj. Sa e sa vend banimeve unë u ashtyva dënimin, edhe pse ata ishin keqbërës, por prapse prap i dënova. Tek unë kthehet çdo gjë. Thuaj, o Muhammed, o njerëz, unë jam për ju vetëm paralajmërues i qartë. Për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka falje dhe dhunti fisnike. Ndërsa ata që përpiqen t'i luftojnë shpallje tona, duke menduar se nuk do t'i dënojmë, dije se njerëz të tillë janë banorë të xhehenemit. Ne nuk kemi sjell para teje, o Muhammed, as një të dërguar e as një profet që djalli të mos i ndërhynte në leximin e tij nga shpallja. Por Allahu e zhduk të ndërhyrjen e djallit dhe më pas i forconte shpalljet e veta. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urt. Kjo ndodh që ai ta bëj ndërhyrjen e djallit
sprovë për njerëzit që i kanë zemrat të sëmura nga dyshimi dhe të ngurtësuara. Prandaj keqbërësit janë në përçarje të madhe, dhe që ata të cilve u është dhënë dituria ta kuptojnë se ai Kurani është e vërteta nga Zoti yt, ta besojnë atë dhe zemrat e tyre të binden e të qetësohen me të. Nuk ka dyshim se Allahu i udhëzon në rrugë të drejtë ata që besojnë. Ata që nuk besojnë do të vazhdojnë të dyshojnë në të Kur'an derisa të vijë ora e Kiametit në mënyrë të papritur ose derisa të vijë dënimi i ditës shterp. I tërpu shteti atë ditë i përket Allahut. Ai do t'i gjykojë të gjithë. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira do të gjenden në kopshtet e begative, ndërsa ata që nuk kanë besuar dhe i kanë përgënjeshtruar shpalljet tona do të kenë dënim poshtërues. Atyre që kanë mërguar për hir të Allahut e kanë rënë dëshmor apo kanë vdekur, me siguri Allahu do t'u jap shpërblim të mirë. Pa dyshim, Allahu është dhuruesi më i mirë. Ai do t'i shpjerë në një vend ku do të jenë vërtet të kënaqur. Allahu është vërtet i gjithdijshëm dhe i butë. Po, kështu është. Ai që merr hak për aq sa është dëmtuar e pastaj pëson sërish pa drejtësi, me siguri do të ndihmohet nga Allahu. Allahu është shlyes i gjunaheve dhe falës. Kjo është kështu sepse Allahu e ndërfut natën te dita e ditën te nata, dhe se Allahu dëgjon dhe sheh gjithçka. Kjo është kështu sepse Allahu është e vërteta, i vetmi që meriton të adhurohet. Kurse gjithçka që adhurohet përveç ti është e pavërteta. Dhe pa dyshim, Allahu është më i lartësuari dhe i madhërishmi. A nuk e sheh ti se Allahu lëshon shiun nga qielli e toka gjelbërohet? Me të vërtet, Allahu i di të gjitha në hollësi dhe njeh mirë çdo gjë. A ti i përket çka në qiej e çka në tokë. Me të vërtet, Allahu është i vetë njaftueshmi dhe i denjë për çdo lavd. A nuk e sheh ti se Allahu ka dhënë në shërbimin tuaj gjithçka që është në tokë dhe anijet që lundrojnë në përdet me urdhërin e ti? Është ai që mban qiellin që të mos bjerë në tokë. Kjo mund të ndodhë vetëm me lejen e ti. Vërtet, Allahu është i butë dhe i mëshirshëm me njerëzit. Ai ju dha jetë dhe pastaj do t'ju bëjë të vdisni e më vonë do t'ju ringjallë. Me të vërtet, njeriu është mos mirënjohës. Ne kemi caktuar për çdo popull rregulla fetare sipas të cilave ata shkojnë. Prandaj mos lejo kursesi, o Muhammed, që të diskutojnë me ty për atë çështje. Dhe thirri te Zoti yt, sigurisht që ti je në rrugë të drejtë. Nëse ata grinden me ty, thuaj ju: Allahu e di më së miri atë që bëni ju. Ai do të gjykojë në ditën e Kiametit për kundërshtit që keni pasur ndërmjet jush. A nuk e di ti se Allahu di çdo gjë që është në qiej e në tokë? Të gjitha këto janë shënuar në libër. Me të vërtet, kjo është e lehtë për Allahun. Ata adhurojnë në vend të Allahut atë për të cilën ai nuk u ka dërguar atyre as një provë autoritare dhe për të cilën nuk kanë kur farë dijenie. Keqbërësit, i dhujtar, nuk do të kenë as një që t'i ndimoj ditën e gjykimit. Kur atyre ju lexohen vargjet tona të qarta,
ti do të vëresh në fytyrat e jo besimtarve marazin. Ata duan të vërsulen atyre që ju lexojnë shpallje tona. Thuaj, a donit ju tregoj se çfarë është më e keqe se kjo? Zjarri i xhehenemit, të cilin Allahu ua ka premtuar atyre që nuk besojnë. E sa vend banimi shëmtuar që është ai. O njerëz, është sjell një shembull, andaj dëgjojeni atë. Idhujt që ju i adhuroni në vend të Allahut nuk mund të krijojnë as edhe një miz, edhe nëse bashkohen të gjithë për këtë. E nëse miza u merr atyre diçka, ata nuk mund t'ja marrin. I dobët është përgjëruesi, adhuruesi, por edhe ai të cilit i përgjërohen, idhulli. Ata nuk e shmojnë Allahun me vlerën e tij të vërtet. Vërtet Allahu është i fortë dhe i plotfuqishëm. Allahu zgjedhë të dërguar nga engjëjt dhe njerëzit. Me të vërtet, Allahu dëgjon dhe sheh gjithçka. Ai e di çka para tyre dhe çka pas tyre, dhe tek Allahu thehet çdo çështje. O besimtar, përkuluni dhe përuluni në sejdë para Allahut. Adhuroni Zotin tuaj dhe bëni vepra të mira për të arritur shpëtimin. Luftoni në rrugën e Allahut ashtu si duhet luftuar. Ai ju ka zgjedhur dhe nuk ju ka vënë asnjë barr në fen tuaj, fen e babait tuaj Ibrahimit. Ai ju ka quajtur juve musliman qysh më parë në shkrimet e shenjta dhe në këtë Kur'an, me qëllim që i dërguari të jetë dëshmitar mbi ju dhe që ju të jeni dëshmitar mbi njerëzit e tjerë. Andaj, faleni namazin, jepni zekatin dhe mbështetuni tek Allahu. Ai është mbrojtësi juaj. Sa mbrojtës dhe ndihmës i mrekullueshëm është ai.